në qa aspekt e trisht dhe edhimshme. Kishim të benim në atë ko, pra Fatos Nano, duke par orientimin amerikano-europian, të cilët donin me çdo kusht të bësh një ndryshim në Shqipëri, nëse në 31 mars 1991 ajo Partia e Punës mori 70% votave, edhe kanë qenë zgjedhjet nga më të lirat dhe më demokratike që janë bërë ndonjëherë në historinë deri më sot. Domethënë, deri në 11 maj ato zgjedhje do mbahen mend si zgjedhjet me të vërtet demokratike, të lira, ku njerëzit votuan, votuan si shqiptar pa u diktuar nga askush. Dhe u arrit bie fjala marr në Tiranë. Ramiz Alia, presidenti i vendit, që autoriteti absolut kishte, humbi me Marko Kroqin, që ishte një inxhinier i thjesht, nuk e njifte njeri absolutisht, dhe votuan për Partinë Demokratike. Po vota nuk u prek. Ose unë isha kryetari i komisionit zgjedhjeve në Laç. Në atë kohë, pra Laçi do nxirrte një deputet dhe kandidat ishte kryetari i komitetit ekzekutiv, një figurë nga më të nderuarat atëre, Petraq Kalemi, po autoritar në gjithë rrethin e Krujës, dhe të tërë thoshin që Petraqi do fitoj bindshëm. Mirë po, kandidatura tjetër ishte një që kishte si internuar atje, Agimerua i famshëm, ishte sekretari i parë i Komitetit Qendror të Rinisë dhe që psoi goditjen plenumin e 4. Fitoi Agimerua. Dhe unë, megjithëse punonja me Petraq Kalemin, kur erdhi problemi që numëruam votat, donin të bënin një hile me ca vota të pavlefshme, por e ka marrë Agimerua për 50 vota, mori deputetin që thoshin janë të pavlefshme, po faktikisht ishin të vlefshme. Janë zorën të vlefshme dhe fitoi. Pra, të tilla ishin ato zgjedhje. Dhe edhe në zgjedhjet pastaj, kur Berisha bëri krimin e shëmtuar, domethënë krimin shtetëror, do thoshja unë, megjithse nuk ishte në pushtet ende, po faktikisht elementët i kishte, domethënë të një krimi të organizuar dhe me ndihmën e agenturave të huaja, 2 prillin e Shkodrës, dhe që bëri thjesht dhe vetëm që të vinte sa më parë në pushtet, se nuk mundet duronte 4 vjet që të rrinte përsëri Partia e Punës, 4 vjet që fitoi në 91-shin, dhe u shpejtuan pasaj zgjedhjet me ato 4 vrasje që u bën atje të 4 dëshmorëve të Shkodrës dhe u bën në 22 mars të vitit 1992, nëse Fatos Nano me partinë e vet do t'i mobilizonte forcat e veta, edhe do thoshte pavarësisht që ndodhi kjo në Shkodër, do mobilizohemi edhe ne këto zgjedhje duhet të fitojmë prap, siç fituam 31 marsin 91, duhet edhe 92-shi përsëri fitonte. Po Fatos Nano shumë larg pamës. Mbaj mend atëherë na ka thirrur, unë kryetari i Partisë së Unitetit Kombëtar. Kryetari i Partisë Agrare ishte Meno Gjoleka, Eshberindier, një figurë e shkëlqyer, një profesor. Na ka thirrur se pak parti ishim atëherë, ne 5 parti ishim gjithsej, Republikania e Godos ishte me Sali Berishën, Social-Demokratja që ishte me ne Skënder Gjinushi, por dhe na ka thënë që edhe ju vetë duhet votoni alternativën e Partisë Demokratike, duhet bën ndryshimi se s'bën. Ne duhet kalojmë patjetër në opozitë. I tillë ishte. Unë tha duart mua, por njerëzve të mi u kam thënë, realisht, u kam thënë që të shpëtoj Shqipëria nga djegje, të shpëtoj nga krimi, të shpëtoj nga këto vrasje si ajo e tipit 2 prillit e tjera, duhet ju e japim patjetër të shpëtoj vendi. Edhe shikojmë çfarë do bëjmë. Këtu jemi pastaj ne në opozitë. Pra kam fjalën që për të ndërtuar demokracinë, për të ndërtuar rotacionin, e tjera, a i kysh në vitin 1991-92, kishte të tilla koncepte dhe ishte, do më thënë, në kuptimin e vërtet fjalës, liberal, e respekton dhe shumë fjalën e lirë, e don dhe shumë, ishe njëri tepër paqësor, ishe njëri që kur nuk të vriste, as një pull nuk vriste Fatos Nano, dhe në zgjedhjet që u bën në 22 mars fitoi Partia Demokratike, në zgjedhjet e pushtetit vendor në 26 korrik 1992 me njerë jamuar në pushtetin Berishës se i fitoi Partia Socialiste me ne alat të tjerë, Partia Unitetit Kombëtar që morëm
5 komuna atëre neve kishim goxha force, me ne bashkë morëm 64% të votave. Dhe përjedhoj, kur Berisha e pa që i rrezikoi pushteti dhe e humbi, domethënë shumë shpejt, se na 22 prillin e 92, deri në 26 korrik, domethënë për 2 muaj, për 3 muaj të mbasësh aq shumë, ishte e rënd dhe përjedhoj ai filloi ta trajtonte Fatos Nanon, që ishte udhëheqësi asaj partie dhe që ajo parti, domethënë e donte shumë, edhe kishte një influencë të jashtëzakonshme në antarësi, po edhe në popull, Fatos Nano, pra pritej mirë kudo, ai e mori dhe e burgosi politikisht, Fatos Nano. E ka burgosur në qershor, kurse në muajin prill jam burgosur unë. Në qershor është burgosur Fatos Nano, në prill keni vajtur. Mu përpara mua, më ka gjetur në Burg mua Fatos. Ju gjeti në Burg? Po, prandaj. edhe mua më futi Saliu në Burg, atëherë ishe president i vendit, ne botonim gazetën Kombi, një gazetë tepër e fuqishme, gazeta Kombi deri në vitin 2001 ka qenë ze shumë i fuqishëm, i shtypit shqiptar, arritëm domethënë tirazhin maksimal të asaj kohe 23-24.000 kopjo si tirazh, edhe në një shkrim të Kombit atëre unë botova domethënë një me titull të madh, me germa të mëdha në faqe të parë, për një krim që bëri faktikisht kundër Fatos Nanos Sali Berisha, sepse ai do bënte një takim në Shkodër tek teatri i Shkodrës, tek selia e Partisë Socialiste të Shkodrës me antarësinë e vet, edhe Saliu i dërgoi një band atje, edhe të armatosur, po edhe rrugaç me gura e me këto, me qëllimin që të mos futej në mbledhjen me socialistët Fatos Nano, edhe duke quajtur Shkodrën bastion të Partisë Demokratike, që atje kem socialisti nuk shkel. Ky ishte domethënë fryma që kishte futur Saliu, dhe ata kur Nanua do futesh në sallë, ata u vërsulën, edhe aty thuaj se u bë një mini luftë civile, se simpatizantë e Nanos mbronin Nanon, ata të Saliut sulmonin Nanon. Edhe kjo do të krijoi një situatë rënd atje, një minutë se mbarova. Një situatë rënd dhe mbi këtë bazë unë bëra një shkrim. Thash, Sali Berisha, 2 pika. Ti je vrasës i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Ai ishte presidenti i vendit. Dhe analizonja që pse po e vret ti Shqipërinë dhe shqiptarët, se po fut këtë frymën domethënë të përçarjes, që socialistët demokratë tani ne duhet të luftojmë me njëri tjetrin, edhe sikur jemi armiq, po nuk jemi armiq, jemi pozit dhe opozit. Dhe për këtë shkrima i më futin në Burg. Pra unë vajla më përpara. Kurse pastaj, më vonë, u arrestua dhe Nanua, dhe ne Nanon e arrestoi Gjoja për vjedhjen e ndihmave, po ajo ishte një farsë e ndyrë, dhe që ishte një farsë, dhe që burgosja Nanos ishte politike, këtë e vërtetoi me një raport të shkëlqyer Departamenti Amerikan i Shtetit, por edhe Amnistia